me mua është në këtë komunikim të drejtë për drejtë, Redon Meksi, avokat, në një raportim do duhet themi të përditshëm nga Riviera Shqiptare. Redon, ku jeni vendosur sot? Përshëndes. Përshëndetje, sot jemi në Doni. Plaçi i parë pas së jugut, çu të jugut, po themi çesh. Çfarë zonë kemi në jug? Se u kriva pikërisht nga ky lokal që këndon tani unë, do Shabana. Po. Pra, hapen të tipit shpari në pitën 2002-2002, bërë që të rinë të Tiranës të dojnë të pinin në tërmi, për pas që forim në të kishë në parë, për të dojnë duke u kriuar të hotelet të domën e kërë, dhe të duke shtuar detale, dhe pashë në parë, të fshatë fakt, dhe një të kushtë të të kretë parë, nuk një këmasin që, s'ka në dire fa në që nga që, kjo shumë do të pikë të qatë dhe fërë shajtë nga lëkej, po që përgjeri kjo sipër, sipër që ka rruar dhe të rruar për pas parë të një si në shumë bukur, po kjo që përgjeri dhe shumë do të pikë për jugu, si të mund prishën një qatë në këgoshë. Pra, si të prishë gërdemi një rekord, kjo është prishë të ndodhë dhe mirë. Dhe që në dëshuar në mëndirë të pare është, pa në pas një loj mënyrë arkitekturore urbanistike të saktë apo të menduar, që është bërë në të copa copa e pasherë, në që ka të mënyrë shumë arë e leje, palatët sa 6 kaqë, sa 2 kaqë, sa 6 kaqë, pas e lojë sensi të becimit, por të disë si detë shme të lushme, të talë shme të lushme, disë parët janë të zatë mjërë që gjithë të janë të shtrejnë kamarishë, pas në të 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 tjera të rrugë, por janë e masë të njërë të shëbim të masimit, të da këmi shmita e në të radës, të da të palin tjera, që gjithë të shëbim, dhe është dhe në kënësi për shqinë të shqesë të vazhë. Mon gjenë të qarë fa të shqesën nga pas me e, para të mdesën pas ka të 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 Do më të lirë të sa 150 euro në shumë parë të e tani, dhe të lirë të 150 euro në dërmi, ka njërës, ka trafik, ka në kënës parkingu, vetëm për tarë të një lokatë në të dashë një orë në të zbëtime me trafik në... Personë që se shë rukisa e vogli, të sa këtë përkohë që të dalë me të një bëtë në balë që më të rukisa. Pra kam e kura shumë shumë se sa shumë të bëjë, pa me nduar se si të lështën të njërë, për që bëllë të përë nësini pa me ndjë. Pa regullë dhe të pa një planin të urbanistik. Kjo është një gjenatë madhë, të rëndë të përsejlë të stajtë dhe tjërë, se të tani të të përë stajtë një fundit për veqialet që e ka marrë për sinqilare, sa si të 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 Pra i pa rikuperueshëm dërmiu si pas jush? Vështirë shumë, sa të duhet shumë punë që të rëpëroqë, se vazhdimi më sipër të bëhet më në planë. Pesë e prekdetit, nëse në nërës e shtërpër, në fasë të sërgullohet më. Êshtë në nëzguar të fetë të gatim të gjelimis, dhe pasë të batë e batë më këtë shkaku aji që po fisë dhe pa në fasë të parë, para e fisët. Pra të disa njërë të parë të fisë të ardhë në lëkuar në shumë bëndë, kur fasë në lori konceptit të gjelimis e pasë të gjelimis dhe të parë të punë, dhe që si që që kemë parë të fisë të marë e shpesh, në këllaj dhe në shpesh dhe të parë të një të kusë e regullë në Shqipëri. Shumë vështirë bëshë me të përë të gjikë një person që shumë të rrisë në të rrisë në të rrisë një person në para të rrisë që gjithë të agirë të në politikë në të rrisë. Së është realisht që në afro, kisha 112.000 të parë në dërmi, dhe kisha arë të kërrisë të kërë syrë të paqë të rrisë të rrisë dhe në vitë gjënë afro, në rrisë të parë dhe në rrisë të paqë të shkaj të panë. Dhe faqë, erdo dhe vëndetova atë që mendoja. Dhe nuk do të qadë, se do të kam në mundja të dhe mjë në vjetër, që pak që pak të rritë që të thotë të kërëse ka parë, të da që në parë dhe kuptohen që masakrë është dërti profet. Po, dhe në fakt, në bisedën me ju e shoqërojnë edhe planet, në fakt, edhe nga vitin vit, sa herë që zbret në dërmi, she atë që ju thoni, infrastruktura të ngritura, godina të reja e të tjerë në një punim i cili duket se nuk do të mbaroj asnjëherë. Megjithatë më lejo të të pyes, a ka njerëz se sot është e diel, a ka pushues edhe ndoshta për shkak të motit? Si është moti aty në Tiranë? Është vrentur, do duhet të themi. Nuk po them vrentur, është si zgjuar. Do diel në çdo plot, por është nxehtë, do të thotë. Në plajë të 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 është dhe djetë, por në faktë shmica dhoma në qëtë djetë qëtë këtë më vëtë, dhe në të zonë, për nesë të liroqë, pra njëzë dhe petë të tokë në përmendimi që ka trafik të djetë, në faktë i bëtë nesë trafiku, për janë shkyrë për nesë të gati djetë. Po, si trektohet në dërmi? E kam fjallën, si meren shërbimet? Nisur dhe nga biseda që bëm me panon, me qënë se na keni ndjekur, paguet tashmë në euro, apo paguet në lek shqiptare? Nuk ka bënd që nuk paguet në euro, në gjumë, po nështë në qarë kurse të marrin në euro.
Ti e kur të jero, kështë e kërë 95 që menim të. Sot për që kam provuar, po të jeshtë në të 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 një herë, menim 950 lekë. Po përsa i përket ushqimit? Nuk kam grënë akoma, por jam i sigur se kam qënë vëndet asë kërë që shqimit dhe ime të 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 dhe kishë mund të dhe kështë dojë gjithë të tjë, se shkola të gjeja karikosë të rejë e tjetë. Por nëse dhe shpikoj dhe këtë dhe një të rëndohë më tutje, edhe për tash një riku dhe jemi. Po, edhe në shta bëni një vëzhdim edhe të jetës natës, qëfar ndodhë aty, qëfar ndodhë pas orës 12, nëse. Faleminderit Redond, përshëndes. Përshëndes.